Ungjilli i sotëm është nga shëmbëltyrat paravolit më të njohura. Është predikuar gjatë dhe është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse na mëson për shumë gjëra dhe madje edhe na paralajmëron për diçka. Zoti na paralajmëron. E detyra jonë është që t'i vëmë veshin paralajmërimit. Ungjilli i sotëm tregon një histori ndoshta të njohur shumë edhe nga ju të gjithë, se keni dëgjuar disa herë, po shkurtimisht thohet kjo gjë. Ishte një njeri shumë i pasur, i cili vishej me porfir dhe me rrobat më të shtrenjta, me gostirat nga më të mëdha, dhe në derën e tij qëndronte një lypës me emrin Lazar, i thohet dhe emri. Zoti tregon dhe emrin e këtij. Dhe jo pa qëllim tregon emrin e këtij. Dhe ishte aq i smur sa që dhe qentë i lëpinin plagët. Donte të hante dhe thërmijat që binin nga tryeza e të pasurit, pa thotë dhe ato nuk mund t'i merrte dot. Dhe Lazari vdiq. Dhe engjëjt e morën dhe e çuan në gjirin e Abrahamit. Edhe i pasuri vdiq dhe u varros. Kaq thohet në Ungjil. Dhe kur ishte në hadh, ngriti syt lart dhe pa Abrahamin dhe Lazarin në gjirin e Abrahamit. Dhe i thotë atë Abraham, dërgo Lazarin të lagi majën e gishtit me ujë, e të më freskoj pak buzët, se po torturohem shumë këtu. Dhe Abrahami i përgjigjet djalë, thotë, në atë botë, thotë, i kishte gjithë të mirat e kësaj bote dhe bëre gjithë shka. Dhe tani, thotë, ke pasojat e kësaj gjëre që s'ke bërë. Dhe thotë, po të paktën, thotë, dërgo Lazarin që të lajmëroj se kam 5 vëllezër e të kuptojnë se çfarë mund të ndodhi. Dhe Abrahami i përgjigjet, thotë, kanë Mojsiun dhe profetët. Po atyre, thotë, nuk e dëgjojnë. Nëse nuk dëgjojnë ata, nuk do dëgjojnë as ndonjë tjetër që do ngjallet së vdekurish. Kjo është paravolia e sotme. Çfarë do thotë kjo paravoli për ne sot? Sepse kur e lexojmë në Ungjillin, nuk e lexojmë vetëm thjesht një kuriozitet historik, po e lexojmë si një mësim i thellë shpirtëror. E para dhe shumë e rëndësishme është që Zoti përmend vetëm emrin e Lazarit. E nuk përmend emrin e atij të pasurit. Vetëm thotë që ishte një njeri i pasur. Përse? Sepse përmendja e emrit nga Perëndia është shpëtimi i njeriu. Si thot psalmisti, nuk do ta shqiptoj kur, thot, emrin e atij që nuk ka besim, dhe të pabesit. Vetëm emrat që shkruhen në librin e jetës përmenden nga Perëndia. Dhe në gjuhët popullore, pothuajse të gjithë botës, shpeshherë janë disa thënie të cilat mbështeten pikërisht në këtë gjë, në këtë besim, kur thonë i humbt emri, ju harrua emri, tek Perëndia nuk harrohet emri i të drejtit. Në këtë botë ai mund vuaj, por shpërblimi do jetë shumë i madh. Dhe emri i të pasurit nuk përmendet, vetëm thotë u varros. E ne shikojmë një përmbysje të situatës, siç është paradoks çdo gjë vërtet e thellë. Kur thot Zoti, kush do e fitoj jetën e tij do humbas, e kush do e humbas për mua dhe ungjillin tim do fitoj, këtë gjë pak a shumë do të thotë. Ja shikoni Lazarin. Çdo kush që mund ta shikonte një jetë e humbur, një lypës shtrirë në derën e një shtëpie të pasur, plagët e tij ishin shumë të forta, qentë i lëpinin plagët, s'kishte as të hante as gjë, donte thërmia dhe ato me zorr i hante. Çfarë do mendonin njerëzit për këtë? As do ja dinin emrin, as do e përmendin fare. E nëse do vdiste, as do kujtojë njëri për të. Por jo Perëndia, sepse Perëndia kujdeset për ata që janë në nevojë, duke ndihmuar në njerëzit që janë në nevojë, që i kemi dhënë hua Perëndis, thohet tek Shkrimi i Shenjtë, sepse dashuria në përcakton e realisht se kush jemi. E Lazari e duronte vuajtjen e tij pa u ankuar. Nuk thohet atje që u ankua. Dhe kur ndroi jetë, engjëj thotë e çuan në gjirin e Abrahamit në parajs. Zoti u kujtua për Lazarin, i cili kishte vuajtur shumë. Në dukje duket sikur e kishte humbur jetën, dhe i pasuri duket sikur kishte fituar. Në fakt, në botën tjetër ishte një përmbysje. Lazari ishte sipër në qiell në gjirin e Abrahamit dhe i varfër ishte, i pasur ishte në ferr. Këto paradokse që thohen në Ungjil janë shumë të vërteta. Ai që do jetë i pari, do jetë i fundit, kush do jetë i fundit, do jetë i pari. Pikërisht tregon këtë gjë, një mendje krenare që do të jetë gjithmonë e para, faktikisht është i fundit. Dhe një i përunjur, siç ishin gjithë shenjtorët, që duket sikur janë të fundit, ata janë të parët. Dhe pjesa më e rëndësishme e kësaj paravolie është pse u dënua i pasur. Nuk thohet atje që e kishte mashtruar, as nuk thohet që u soll keq me Lazarin, as nuk përmenden gjëra tjera. Pse u dënua?
u dënua pikërisht për këtë gjë, sepse ai nuk e pa Lazarin. Dilte nga shtëpia, vinte të kthej, nuk e shikonte që një njeri tjetër, një vllai i tij ishte shtrirë atje gjysmë i vdekur. Nëse ne jemi indiferent ka shi njerëzve rrotullnesh që janë nevojë, po sillemi si e i pasuri. E Zoti s'do e përmend emrin ton. Ne kemi përgjegjësi për njerëzit që janë rrotullnesh. E kemi përmendur vazhdimisht dhe themi që qenie njerëzore është një qenie komunitare. Jetët tona nuk janë ndarë nga njëri tjetri. Jeta e prindërve ndikon jetën e fëmijëve, jeta e fëmijëve ndikon jetën e prindërve. Jeta nuk është vetëm e jona, është e jona, po jo vetëm e jona. Ne kemi një detyrim shumë të madh për njerëzit që janë rrotullnesh. Shën Antoni i Madh thonte këtë fjalë. Shpëtimi ynë kalon nga i afërmi jon, ai njeriu që kemi afër. Zotin e deshte dhe të pasurin. Madje i dërgoi një person atje për ta ndihmuar. Shënia Angojarti thot këtë fjalë. Keni bërë mëkate? Padyshim që keni bërë. Doni që të falen? Shkoni, thot, dhe gjeni kudo një të varfër, thot, dhe ndihmojeni dhe falenderojeni atë që ju jep mundësinë për të dhënë diçka. Kështu që Perëndia kishte dërguar edhe në derën e këtij të pasurit një person me ancilit ky realisht mund të shpëtonte, pa ai nuk e vuri re, siç nuk vëmë re në shpeshherë ato gjëra. Nëse ne nuk vëmë re njerëzit rrotullnesh që janë vojtë të ndryshme, e mund të jenë vojtë të ndryshme, mund të jenë vojtje fizike, siç ishte Lazari, mund të jetë sëmundje të mëdha shpirtërore, njerëz në dëshpërim, njerëz që kanë marrë një rrugë shumë të gabuar, të gjithë këto shpirtërisht janë Lazar. Mund të jenë nga trupërisht të shëndetshëm, por shpirtërisht mund të jenë të vdekur. E detyra jonë është që të kujdesemi për gjithë këta njerëz, përpiqemi që t'i lehtësojmë, përpiqemi që t'i ndihmojmë, sepse nëse ne, thot përsëri Shënia Angojarti, duam të gjejmë Krishtin, mund ta gjejmë tek njerëzit që janë në nevojë. Nëse nuk e gjeni Krishtin, vazhdoni tek lypsi në derën e kishës, nuk do e gjeni Krishtin tek potiri ku merrni kungatën, sepse Zoti e identifikon veten me njerëzit që janë nevojë. Isha i zhveshur më veshët, isha i uritur, më ushqyet, isha në burg dhe në spital erdhët të mpat. Nëse ne do kemi këtë në shpirt, do thotë që do kemi dashuri. A nëse do kemi dashurinë e bëjmë ngjashëm me Perëndin. Se çfarë është shpëtimi në fund fare? Shpëtimi është pikërisht kjo gjë, kur shpirti i njeriu pastrohet nga mërirat, inatet, intrigat, thashëthemet, vjedhje, vrasje, gjithçka tjetër që dëgjojmë vazhdimisht çdo ditë. Nëse pastrohet nga këto gjëra, shpirti i tij do mbushet me dashuri. E njeriu që ka dashuri në shpirt për Perëndin, i do të gjithë të tjerët, edhe njerëzit, edhe natyrën, edhe pemët, edhe barin, edhe lulet, sepse nëse njeriu ka në shpirt dashuri, do i dojë të gjithë. Dashuria nuk mund ndahet me pjesë të ndryshme, këtë e dua, atë se dua. Nëse ne qoftë njëri nuk duam, nuk kemi dashuri në shpirt. Dhe Perëndia na kujton vazhdimisht. Ungjilli është një libër i jashtëzakonshëm jete, nuk është thjesht libër për tu lexuar, është libër jete, që do thotë është një ushqim shpirtëror. Sa më shumë që ta lexoni Ungjillin, e sa më pranë ta keni në shpirt, është shpirti jon që do pasurohet nga këto thënie dhe këto fjalë që janë fjalë jete. Kisha na kujton çdo javë për tema të ndryshme. Na kujton pikërisht sepse ne harrojmë. Edhe në një moment që vendosim që do e ndjekim këtë gjë, kalojnë 2-3 ditë dhe mund të harrojmë. Prandaj dhe kisha kujtohet vazhdimisht. Prandaj dhe profetët e Izraelit të lashtë e kujtonin Izraelin duke i thonë, kujtohu Izrael se çfarë ka bërë Perëndia për ty. Dhe gjithë secili nga ne duhet kujtohet vazhdimisht. Duhet kujtohet e të jetë vigjilent. Kur thot Zoti rrini zgjuar, jeni vigjilent, pikërisht këtë gjë do të thotë, sepse plagështia, rutina e jetës na largon nga këto gjëra. Dhe për fatin ton të keq, ne jetojmë në një kohë sot në gjithë botën ku njerëzit janë larguar nga bisedat shpirtërore. Nuk ka jetë shpirtërore, as ka jetë kulturore, madje as jetë intelektuale më nuk ka, sepse jeta shpirtërore është burimi i gjithë këtyre jetëve të tjera. Njerëzit e kalojnë kohën me biseda krejtësisht kota, tërditër. Në fillim duken si të padëmshme, po këto gjërat e kota e shpërqendrojnë njeriu. E nuk e lënë të fokusohet në disa gjëra shumë të rëndësishme, siç është pika e fundit që duhet të flasun sot, për jetën e përjetshme. Sepse paravolia e sotme tregon pikërisht këtë gjë, që në jetën e përjetshme u shpërblye Lazari dhe jo i pasuri. Sa nga ne njerëzit mendojnë për jetën e përjetshme? Sa ne përpiqemi që të kemi diçka atje? Sa ne përpiqemi që të kemi thesare në qiell, siç na thot Zoti? Ju shikoni njerëzit se çfarë bëjnë për pensionin, paguajnë çdo muaj. Për siguracionin e kësaj, për atë dhe të kenë një pension
kur të plaken. Disa e gëzojnë, ndoshta disa nuk e gëzojnë, por përpjekjet janë shumë të mëdha. Çfarë bëjmë ne për pensionin e përjetshëm, që është përjetësia? Pothuajse nga era asgjë. Prandaj dhe Zoti na thonë grumbulloni thesaret në qiell, që as krimi nuk i ha, as kusari nuk i vjedh dot. E kush janë thesaret në qiell? Janë pikërisht këtë gjë. Ndihma që japim ne për njerëzit që janë rrotull. Dëmshuria që duhet t'rregojmë ne për gjithçka njerëzit, si brenda familjeve, ashtu dhe jashtë familjes. Nëse një familje nuk ka dashuri brenda, edhe familja e gjitha do shkatërrohet. Vetëm dashuria i mban lidhur njerëzit me njëri tjetrin. Mërit, urrejtjet i ndajnë nga njëri tjetri. Prandaj edhe paravolia e sotme është shumë e rëndësishme, që gjithë secili nga ne ta marrë jetën e tij seriozisht, e të kuptojë që jeta e tij nuk është vetëm e tij, po i përket gjithë një komuniteti. Jeta jonë nuk është vetëm e jona, po edhe njerëzve që janë rrotull. Kisha nuk qëndron vetëm për vete, po për të gjithë të tjerët. Dhe nëse do kemi këtë dashuri në shpirt, jemi ne që përmbushemi si njerëz. E nëse përmbushemi si njerëz, Zoti do i shkruaj emrat tanë në librin e jetës. E çdo njeri që do gjej veten në librin e jetës e ka përmbushur qenin e tij, e ka shpëtuar për gjithmonë. Këta ishin shenjtarët, të cilët e pastruan shpirtin e tyre, u mbushën në shpirt në dashuri, dhe gjithë jeta e tyre nuk i përkiste vetëm atyre, po dhe njerëzve që ishin rrotull, e duke ndihmuar të tjerët, ata shpëtuan edhe veten e tyre. Ashtu siç i shkruan dhe Shën Pavli Timotheu, dhe i thot Timotheu, thot, duke u përpjekur që të shpëtosh të tjerët, do shpëtosh edhe veten tënde. Amin.